Mirëmbrëma shikues të Radio Televizionit Publik Kosovës, po takohemi prap me emisionin nza, tashmë në terminin e njëjtë në ora, me terminin e ri në ora 21, ku si çdo të shtunë tjetër dhe kësaj radhe, së bashku me Exxonën, kemi përgatitur materialet të ndryshme nga tereni, dhe sonte kemi një super mysafire të cilën do të tregojë Exxona se për këtë bëhet fjalë. Kronikat nga tereni i ke përgatitur tek, kështu që mos na jap neve kontribute, na vist kemi përkruar kështu moralisht, kështu që bravo, një super punë që na më pa çka ke përgatitur. Të shohim tash mos. Dy super storie. Siç e tha edhe Arbri, do ta kemi të ftuar një zë shumë të veçantë, një zë shumë i ëmbël i muzikës shqiptare, një këngëtare që premton shumë në të ardhmen, edhe mbase do të jetë një prej krenarive tona në të ardhmen për sa i përket të tregut ndërkombëtar dhe arritjeve të saj. Nuk po e zbulojmë fillimisht se për kë bëhet fjalë, sepse siç e dini në pjesën e parë të emisionit tonë flasim për publikimet e reja dhe të reja të ngartjes të tua. Të premtën e kaluar, stadiumi kombëtar Air Albania ishte rezervuar për kreatorën me famë botërore nga Italia, Elisabetta Franchi. Ajo shpalosi koleksionin e saj më të ri, ku ambasadore e këti brendi është Marina Vjolca. Në tapetin e kuq në këtë mbrëmje, ku dukej se organizatorët ishin përkujdesur për çdo detaj, defiluan emrat më të njohur të ekranit, muzikës e të kulturës, nga Kosova e Shqipëria. Në këtë skenë të përmasave botërore, pa dyshim se dominuan eleganca e bukura dhe klasi. Saj një punën e saj edhe atë karastisë ndonjëherë me vesh rroba për saj, mu vesh për saj? E njo, e kam kom shipi kafe me të përdi. Atë, Elisabetta Franchi është një brand i njohur tashmë ndërkombëtarisht, ka patur sukses dhe ka regjistruar historinë e saj. Kam veshur veshët e saj, janë shumë feminile, janë materiale shumë cilësore dhe sigurisht që është shumë kënaqësi për më tepër që shikon një komshie që jeton në Itali, që korr një sukses për te kufinëve të shtetit të saj. Kur do na vish Prishtinë? Prishtinë unë nuk e di pse po kam marrë shumë rrall. Që në fakt i dua shumë njerëzit e Kosovës, se ndihem si një prej tyre, si nga Malcia Gjakovës që jam. Po nuk kam një plan të afërt, se di unë erdha një herë, të ftova për kafe dhe ishte i zonë me punë. Për çfarë vi unë aty e i zonë me punë? Presim, po qepi që po qepi. Bëjmë qaka, knajsim. Sara, njemi Sara, përshëndetje, fillim. Hello, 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 hello. Po duke shumë bukur e që shpëndijesh, për të pëlqen eventi, për të pëlqen në gjarja. Po, shumë nice, më pëlqen shumë, ka shumë njerëz, duke shumë bukur dhe me zi po presje të filloj sfilata. Më trego, e ke njohë para prakisht, ose më herët Elisabetta Franchi, veshjet e saj, dizajnet e saj? Pa tjetër që po, Elisabetta Franchi është një brand që preferohet shumë masivisht në Europë edhe sidomos dhe në Shqipëri që ka hyrë së fundmi, kështu që më pëlqen shumë brendi, më pëlqen koncepti, materiali, çdo gjë. Dhe është, më falë, është një stil që e gjenë të gjitha moshat dhe moshat e mdhaja dhe moshat pak më të vogla. Marina Vjolca është brand ambasadore e Elisabetta Franchit. Po Sara, nëse do kishe pas mundësi me zgjedh, kujt kish pas shef më kon brand ambasadore? E kujt? Kujt shpejt? E kujt brendi? Po, e cilës marrë? Që drepo jemi shumë pas jep. Ka shumë? Një. Një. Që është në Shqipëri? Që është në Shqipëri? Po se nuk është e kështë e sjep, A, ka shumë, nuk e di. Që shpejt? Dhe që ka bana, ja puta kota. Që që përshkojnë punë, Sara? Shumë mirë. Me qëta përmerësh? Me kosherën edhe me projektet në Instagram. Në qoftë të se këtheshën në retrospektiv, e ki mendu një
që ka me të prit, ka shpun të mira jashtë, qështë e, është aja që ki paramenduar, aljështë, pritëshmërit, jënë arrit. Të them të drejtëm, e ka mendu, e shaj që ka menduar, po duhet punosh fort për ta arritur, kështu që mendoj se kam punuar fort edhe kam përcjell një personaj shumë të mirë të publiku dhe mendoj që kam marrë një feedback shumë të mirë. Po kalon fillimisht data për të pëlqen eventi, organizimi. Po kaloj shumë bukur sonte. Elizabeta Franki është një nga brendet që unë adhuroj dhe kam shumë veshje në garderobën time të Elizabeta Frankit. Çka besojnë që e veçon, cilat janë veçoritë që e karakterizojnë Elizabeta Frankin, edhe pse duhet me vesh? Një veçori ka, shumë të dukshme që është të qenurit klas. Elizabeta Franki është një nga markat më klas dhe një nga markat që mund gjesh çfarë do lloj veshje, gjithmonë brenda klasikes, që ti pëlqen më së shumti. Dhe unë e gjej shumë veten aty, sidomos për daljet e mia në televizion. Je nga prezantuesit që unë e favorizoj, edhe nëse do kishe pas mundësi me sjell një franchise nga jashtë, një brand mark, cila kish me qenë ajo dhe me shumë qef ishe bo brand ambasadore. Ka shumë brende, faktikisht, por një nga brendet që unë do doja që të sillja në jetë ardhme është Balenciaga. Jam shumë tip sportiv, mos më shihni kështu sonte. Por në përditshmërinë time jam gjithmonë shumë sport, ndryshe nga daljet e mia në ekran. Shpesh herë Prishtina me Tiranën tinglojnë shumë afër, po jo realisht, na vjen shpesh marrë, si po shkojmë punë me çka po merresh. Atëherë, si fillim dua të falenderoj publikun e Kosovës, sepse gjithmonë më mbështet në punën time si moderatore, por edhe në emisionet që unë realizoj, kështu që dua t'i përqafoj fort, mua, një puthje shumë të madhe. Kemi projekte shumë bukra që do të vinë në vazhdimësi dhe unë me zi pres që t'ja u tregoj, por nuk është momenti sonte. Kur gjithë dhe zbëllosha? Së t'i zbëlloj do t'akoma. Publiku shqiptari Kosovës me zi spret, me rinat. Atër ka të bëjë sërish me fashion. Jemi me Marina Vjollcën, është brand ambasadore Elizabeta Frankit, tregona pak për publikun në Prishtinë. Ndoshta nuk janë shumë të njohur, nuk janë të mishnum, familiarizuar me këtë brand, por organizimi fantastik fillimisht. Faleminderit shumë Arber, unë ditë them që nga Kosova veçanërisht kemi shumë klientë dhe klientë shumë të mira dhe shumë të bukura dhe sonte nuk e di nëse ti arrin të dallosh, po janë shumë përfaqësues të Kosovës këtu. Apo na tregon pak për organizimin, sa ka marrë kohë dhe është ajo që ti ke dashur realisht? Organizimi ka marrë një kohë konsiderueshme, pra është një projekt që ka disa muaj që është marrë, është konsoliduar, është propozuar dhe të gjitha bashkë. Sigurisht gjithçka ka qenë mbi kryqëzimin e Elizabeta Frankit, e brendit Elizabeta, dhe duhet përmbushnim çdo kriter të tyre. Asgjë nuk ka shkuar pa mbi kryqëzimin e tyre. Të qenërit brand ambasador i Elizabeta Frankit, privilegj apo më shumë detyrim, përkushtim, angazhim? Dëgjoj, ka të gjitha bashka. Privilegji është ndjesia e parë kur ti merr lajmin që po, ti do jesh brand ambasadori i Elizabeta Frankit. Dhe pastaj në çdo daljen tënde ti duhet jesh e kuruar deri në detaj sepse duhet që ta justifikosh brendin dhe statusin që ti ke marr. Marina, jemi miq prej vitesh, si jemi pa për shumë kohë. Sa ka ndikuar dhe ka ndryshuar të ti të qenurit nën? Sa më ka ndikuar mua? Besoj se më të qenurit nën më ka dhënë ndjesinë më të bukur në botë, përgjegjësinë më sublime dhe tani unë jam duke bërë intervistën me ty dhe ndërkohë në mendje jam duke menduar market e ka fjetur apo jo. I ngjason babit apo nanës më shumë për veçori? Kujt mendon ti? Unë besoj që ty. Ta lumsha, bravo, kështu duhet thuash. Thuaj atë gjithë, edhe nëse s'e ke parë ngjason Marinës, jo ngjason Getit. Ngjason Getit. Po, ngjason Getit është një vajzë mrekullueshme, është shumë e bukur. Çdo nën kështu thot për fëmijën vet, kështu që e lëm këtë pjesën e fëmijës, unë nuk do pushoj. Pyetja për fond, s'u duhet të marr shumë kohë. Çka e të punu konkretisht edhe cilat janë rrisit që kemi sjellën tardhme? Aktualisht jam në programin e Klanifornias, gjithashtu kemi projekte të tjera për sezonin e ri. Nga ana tjetër Elizabeta Franki do zgjerohet jo vetëm në Shqipëri, gjithashtu edhe në Kosovë, kështu që shumë shpejt do të vim andej. Djem jeni ardh për një event që është Elizabeta Franki, brendi i njohur, çish po kaloni apo ju pëlqen eventi, edhe sa e keni përcjell këtë brend, a e njeni? Kështu të jena të kalu top, se tash pja njësi për fillimit për këtë pitje, pëse me bënë e tri rena. Shpejt që atë të një. Shumë nice, për ndrysh është po më pëlqen, po du me pa sa ma shumë profesionalizëm, e që kjo është një hapë si pari për edhe unë që akum po për mënë edhe për neve, si brand,
e di që jo ma shumë brendi femror, ma shumë e një pigetit, e një dizajnerën si dizajnere, edhe jom shumë happy që kena arrit e ishtu. Kozmen, pëdokësh shumë mirë, pëdokësh shumë ndryshe, a ka ndiku dizajnator që ofte Elizabeta Franki ose për njërën që shvishesh, a i konsultant dizajnator? No, une kom atë ma swag, ma thing, une kur dal pe kornizat mija dal, që që po dhe me vente është super exclusive, edhe nisa muna me thonë që brandi Elizabeta është kinda exclusive edhe për Shqipni, edhe për Kosovë, për spari herë që po hen like, bro. Se ky brand ka qenë, in info ka qenë shumë exclusive. Jem! Right now, we have the exclusive exclusive. Yes, sir! Jem, e keni lansu kongën ma tre, një kongë që o pritë shumë mirë edhe thamë BS is back. Tregona një pak për projektin, për kongën, edhe pse gjithë kjo pauzë jem, prej për të gjithë. A, kja shtu e kokë, që me shti mikrofon. A, fali! E kemi pas një parloj pauze, se kemi pas që veç me bu një parloj plani, pak ma shumë e punu, e sartë për momentin i kemi disa projekte që jena on point with everything. Keni shumë kongë për me edhe Kozmanit, të shojmë. Ok, një pytje të sinqert për juve dyve. A, keni me shku si dyshe, në kuptimin që keni me bu kongë që dhe koncertit me majtë bashkë, është kjo plani, strategia? Always like that. Yes, na gjithë jena hojnë bashkë, majtë. A, eksistën BS? Kjo pyti jo bërë shumë Prishtina u përfolë. Eksistën shëshnia, vëdim, që ata... Si identity? You can look and identify everything. A më nëtë mësë me eksistu? Yeah! A më nëtë mësë me eksistu, hajtë kalë zënë. It's always there. Sukses e falënderit shumë. Thank you so much, falënderit shumë. Love, love, love. Luana, përshëndetje. Sa kisha ko batë parar, për si e... Tani e kemë su Prishtinën, andaj. Po, pa tjetër, tani në Prishtinën, jemi duke realizuar projekte tani në Prishtinë. Do flasim më pas. Shtu që e duam Prishtinën. Do, zamrëm. Standardin e saj fantastik, me njerëzit, me muzikën, me everything, gjithë shka. Këtë daljes në netë parë publike, Prishtina dënë më shumë se sa të jetë do Prishtinën, këta e kemi të sigur. Jo, ne jemi baraz, ne jemi gjithmonë baraz. Dhe me dhenë, ka më shumë se mund të dua pak më shumë se mua, nuk e di, po jo, nuk më do më shumë se unë. Kjo është pak, po e sigur. Okej, kom dyshimet e mija. Luana, po flasim pak për Elizabeta Frankin, për eventin, gjarën e madhe që pëndohet Tiran. Prishmërit, a jënë të i kalu? Janë stërte i kaluar. Dhe më thënë, nata që pa mësonte, është një standardi botëror, kam përshtype. Nuk është, dhe më thënë, është ndere dhe për Shqiprinë që të kemi një të tjilë standardi, sfirate, show, koleksioni në Shqipri. Jam pa fund krenare për Marinën, që mos më bëj fare pyetjen sa krenarje për Marinën, jam pa fund krenare. Qka beson që e karakterizon ose e veçon brendin Elizabeta Franki? Pe bëj këtë pytje pasi që në Prishtinë ndoshta nuk janë edhe shumë të mishnum Kosovë përgjësi me brendin që po flasim. Oh, brendi është brend shumë i madhë, nuk e dija që në Kosovë ndoshta nuk... Çfarë karakterizon është gjithmonë që veshjet që ti i vesh nga Elizabeta si një vajzë ndihesh plot vetbesim, sepse i ka të stiluar në atë mënyrë që çdo lloj veshjet që ti e vesh të nxjerr në pa atë pjesë që ti e ke më të mirë. Për çdo lloj trupi ka gjën dimensione të ndryshme, gjën standarde të ndryshme, kështu që ja, unë sot për shembull ndihem super e bukur me këtë fustan ekskluziv, ma kanë lënë kështu ekskluziv mua. Mua se ku mi lejnë mujë gjithë mojnë këto, pëse mi lejnë nuk këto, pëse e thënë gjyrishët Luana. Gjama dhe bukra të rinë mirë shumë. Parim të. Luana, Marina është brand, ambasador i Elizabeta Frankit. Përgjësi beson kjo, apo privilegjë? Të dyja bashkë, pa diskutim, të dyja bashkë. Qëfë se kështë pas mundësin të ljudëm, me zgjedhë me qenë brand, ambasadore e një brandi tjetër.
Cili brand kishte me qenë ai? Asnjë brand tjetër, asnjë brand tjetër. Nuk ka si Elizabeta tani, mund them që t'ja lejmë të gjithë vëmendjen Elizabetës. Vetëm edhe një pyetje më lejohet. Atëherë me zotë ulët, hajde shpejt. Ke qenë kryefjala e gjitha portaleve me mediave, publiku do shumë. Kur kemi me të pa në kutinë magjike në ekran sërish? Ta them. Thuaje më the. Sa bukur është kur thua thuaje. Njerëz thoni sa shumë i doni njerëzit që keni afër vetës. Thoni faleminderit, thoni më fal. Thoni fjalë të bukura. Thoni vetëm fjalë të bukura. Hiqeni fjalët e këqija. Thuaje të mirën. Kur dësh. Ah, sërish. Kjo është pyetja. Unë bëra gjithë të në shtator, ndoshta në shtator, por nuk e di ende, mos e publiko këtë. Okej. Pyetja fund kryetare, projekti i ri muzikë. Projekti i ri në muzikë. Kur do vish? Ka pafund këngë gjithë të verë. Me në 2 qëshor del tjetëri. 2 qëshor. Falimderit shumë. Falimderit. Tirana, mundësi apo sfit? Bella domanda. Opportunità o sfida? Entrambi. Çka e karakterizon veshjet e tuja? Që është e veçantë në raport me gjitha brende tjera botnore? Beh, assolutamente. Elisabetta Franchi veste donne femminili al quale esalta la femminilità. Quindi un abito Elisabetta Franchi è sinonimo di femminilità. Sinonimi femminilità. Di la roba di Elisabetta Franchi, sinonimi femminilità. Un canno art più brand in Prishtina. Work in progress. Piano piano. E tregona pak për eventin sonda, atë përqejo në gjarja dhe e po kreacionet. Atë përqejo në një pritynë, ti e atë faksionu me mas fustanëve. Është një nga eventet më të bukura. Unë mendoj që jo vetëm Elisabeta Franchi, po duhet të vinë shumë stilistë të tjerë, për të cilët të sjellin dhe ato stilet e tyre, ngjyrat e tyre, tendencat e tyre, të cilët ne kemi nevoj shumë për t'i pasur. Gjatë gjithë koso. Gjëfse mundësh me përmbyllë me një fjali, qka do beson që ka karakterizu këtë koleksion? Qka ishte e veçanta e këti koleksion? E veçanta e këti koleksionit është sepse të gjitha këto veshjet që ne pam, ngjyrat të ndryshme, stilimet të ndryshme, janë për të gjithë grupë moshat, që nga mosha 20 vjeçare, 25, 28, 30 e deri te moshat. Pra ka një stil unik, është klasike, është sport, klas, edhe ekstravagante e përzier me sportin. Monika, nëse më lejo të dy pyetje tjera për eksperiencën. Pritshmëritë tuaja pas daljes nga shtëpia e madhe Big Brother Albania, janë ato që ti i ke prit? Tani një gjërat ndryshojnë nga dita në ditë, nga momenti në moment. Me gjithë ato unë dua të them që për të gjithë neve, Big Brother ka qenë një eksperiencë e bukur dhe them që të gjithë ne kemi përfituar nga Big Brother, ashtu si dhe Big Brother përfitoj nga ne. Nëse mund të përgjigjesh me sinqeritetin më të madh që të karakterizon, më shumë i dha te ati formati apo ai formati ty? Bashkëpunim me të dy. Pesë për marrë në emision në Prishtinë ta kemi bo, jekon me angazhime erdhëm në Tiranë. Kjo është akoma më mirë, që erdhëm në Tiranë, të shohim dhe nga afër, të përshëndesim dhe sigurisht që do vim në emision. Tregona si po ecim punë çako tre dhe sa je kënaqur me punën deri tash? Sa po përfundova koncertin tim të dytë recital te Teatri Operës Valeti që do transmetohet shumë shpejt. Ishte një eksperiencë shumë e bukur dhe tani sigurisht që me projektet e verës jam duke u marr. Nai kongë re, nai bashkëpunim i radhës, zakonisht para verës nxjerrin këngëtar të kong. Këngët e verës jo, janë personale të mia. Kurse nga shtatori ka menduar në bashkëpunim. Me kë? Do ta zbuloj që tani me Labino Tahirin. Okej, okay, perfekt. Angela, sa je kënaqur, a më shumë i ke dhënë ti muzikës sa muzika ty? Mendoj që është një marrëdhënie e përbashkët, i kam dhënë edhe unë, më ka dhënë edhe ajo. Je prej aty në këngëtarëve që nuk bën kompromis me artin tën. Sa është e vështirë sot në tregun që po jetojmë? Në kohë që kanë ardhur shumë e vështirë që mos bësh kompromis. Sigurisht që unë mundohem që ta mbaj profilin tim, por ndonjëherë edhe dal pak nga gustot e mia për të kënaqur pak më shumë publikun. Po kthehemi te sfilata e përcjellës sfilatën Elizabeta Franchi, ta të pëlqej edhe çka po beson që karakterizon dizajnatorën me pam ndërkombëtare botërore. Faktikisht Elizabeta Franchi është nga stilistët e mia të preferuara dhe kam shumë kohë që e ndjek, jam shumë e lumtur që pata mundësinë që ta shoh edhe nga afër. Sfilatën e prisa që do ishte shumë e bukur dhe i uroj Marinës gjithë suksesin e botës. A ju pëlqyen kreacionet edhe kush po nis? Para se të arsh të sinat. Unë jam asistenti. Unë smar vesh, ta nuk kam parë gjë ta ndonjëherë. Ta pyet këtë. Un
ndërkohë tash çka ka veshur Marina më ka pëlqyer, por stilata ishte vërtet e bukur, duke pasur parasysh që do të jetë sezoni. Tre modele gjeta që do ja blej Orindës. Ishin. Ja fik për dy. E rëndësishme te kreacionet është mi pëlqy djembe. Po, po. Është ishte shumë bukur, edhe ishte një event i bukur mbi gjitha. Okay, është rëndësishme nga ana e biznesit për Shqipërinë që një brand kaq i rëndësishëm botror vjen në Shqipëri. Kjo do të thotë që është një plus shumë i madh. Bravo i qof. Çfarë do të thotë ngjarja eventi, organizimi i nivel? Atëherë mendoj që është një ndër eventet më të realizuara në fushën e modës në Shqipëri. Jam shumë e lumtur sepse un kam prekur para shumë vitesh edhe sfilata të ngjashme në Itali, në Paris dhe mendoj që nuk ka asgjë më pak. Është janë në shijet e tuaja, sinqerisht shumë klasike, është shumë klasike si brand, sigurisht që mendoj çdo femër do donte një veshje nga Elizabeta Franke sepse natyra e saj është shumë sensuale. Është shumë feminile, është potente dhe glamour. Jonita, çfarë do punu? Po realizoj disa materiale të reja muzikore, ndërkohë edhe po pushoj se erdhi Sina e Verës. Dhe mua m'pëlqen të pushoj gjatë. Jonida, që ndrën Tanja, kur arrin një sukses shumë të madhë, përfaqësosh vendin në Eurovision, është e vështirë me të i kalu atë sukses dhe disi demilohësh pa dashje? Jo, për kundrazi, unë mendoj që sigurisht ne duhet jemi me këmë tokë. Industria muzikore botërore nuk të pranon më poshtë moshës 25 vjeçare, për ata je old, me gjitha të, më falë, se puta një kolege. Me gjitha të, mendoj që njeriu nuk duhet kur të reshturisë ëndërruari. Të ëndërruari me këmë tokë për të realizuar qëllimet e veta. Kur të marrë kënga, na i bashkëpunim për e? Unë, nëse do doja të rikthesha edhe njerë, pa tjetër skenës Eurovisionit. Qështë do duke Eurovisionit si vjetë? Para shqitja Ronelës, edhe pse, qëka e panalizojtë, flasim me padureza. Ronela është totalisht vetë vetja dhe unë adhuroj personajet, këngtarët që kanë një loj identiteti, që shfaqen të tila dhe ruen imajin e tyre. Në momentin që nuk kanë një shtu kurizore dhe asnjëherë nuk di ti përcaktosh se çfarë përfaqësojnë, për mua kjo është problemi. A duhet të respektuar kriteret me raste kur keni një peshë të madhe të shtetit shqiptar? Jo, mos harrojmë që Izraeli ka qenë shumë mbi peshë dhe deri në obezitet dhe nuk ka patur lidhje. E pata në kuptimin kur e keni një peshë të madhe të përgjithësisë, kriteret duhet më respektu apo janë rregulla të mundë? Mendoj që në art nuk kam rregulla. Sot nuk kam rregulla as në marrëdhëniet njerëzore. Kështu që po jetojmë në një kaos, jo duhet ta përtypim, duhet ta pranojmë, duhet bëhemi pjesë e saj. E shumë shpejt brendi i njohur italian Elizabeta Franke pritet të vijë dhe të zbarkojë edhe në kryeqytetin e Kosovës në Prishtinë. Që të është edhe që ke pas interes.
ti kom jep me shumë dashni e shumë respekt të më ama hiç nuk ofe kur qa jep nuk e merë se ti se ti, se ti, se ti m'ke për dor, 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 dor për sa u për fol, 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 fol prej te jëm lodh, lodh u kon qa u kon mos ka me ndo Semra zduron mo Se ti të hëre ki bo Ama, ama qa me bo Se si vetën nuk gjenjo Interes E ku nuk e një Ti për mu dësh një Interes E ti qa ke tash Ti dhe qa ke pas Mis dashur, se që kuptua tashmë misafire jona për sonte, është një këngëtare shumë e veçantë dhe një prej zanave më të ëmbël që e kam dëgju sidomos në këtë periudhën e fundit. Kemi knatësin që në emisionin ZA sonte ta kemi tëftuar këngëtaren Arta Kabashi. Arta, shumë, shumë, shumë knatësi që të kemi. Faleminderit për ftesën edhe faleminderit për komplimentet që sa po i tha. Unë po besoj që është një prej komplimenteve që e dëgjon shumë shpesh. E dëgjoj, po nuk o që nuk më pëlqen me dëgju. Ok, me dëgju. Po. Jo, po çdo herë kur njerëzit për shembull më dëgjojnë tuk nu, edhe thujnë mandej qatë fakt. Ndoket normal ndirë njëri mirë. Dhe. Une edhe gjatë kohës kur performove, po ashtë që e ki një loj modestie shumë një farë karakteristike që modestia ta mund kështu. Shumë mirë edhe komplimente për këtë sanë dhe uroj që me të përcjellë gjatë gjithë karrierës në të ardhmen. Se është një prej virtyteve që fatkeqësisht nuk e kemi shumë të artistat. Nuk është që nuk e kanë, po dikur fillojnë me SB dhe ose mos me tregu. Që me thonë kështu popullor që ju hem vitja në qafë. Po, talenti është diçka që ta ka falë zoti. Nuk ki merita ti për talent. Atëherë duhesh me konë sa më modest edhe qatë dhunti që e ki me ja udhuru njerëzve qështë munesh, po nuk shoh arsye pse duhesh ti me rrit mendjen ose mu lasdru se pse ki ta ka jap zoti një dhuratë që munesh me ndarë me njerëzit me modesti më të madhe edhe me shiu edhe me shumë dashni ashtu se bota është veç për çata të më dobë. Sa pozitive, Brian. Vazhdo një dje se ke kënaqur atë. Dolja punë sa kinoj punë me shiën. Ja, sinqerisht, Arta më pëlqej që e tha, kjo dhunti që ta jep Zoti. Po që edhe duhet shumë të punu, për të mëton me përpunu zonin edhe me majtë në formë. Trego pak për ata që përna ndjekin që e kanë këtë talent, jo ka jep Zoti, sa shumë punën, sa i kushtosh muzikës, këngëve, teksteve, trego nga pak për ndërtimin e karierës tonë. Une, do më thonë, njerëzit që kanë talent, se në gjyre në zonit, për shambull, nuk mund është me ndryshu, sa do me ushtru, nuk mund është me ndryshu, po nëse dënë me mësu me kënu teknika ma letë për ty, me të qit ma letë, menoj që ajo është me nënsi, të na pak ko që mujnë me trajnu që është me kënu. Une për veti, si kom në qefë shumë zonat që jënë trajnum, se menoj që muzika ka të bëj me ndjenja. Për shambull kongën që e kënova, nëse se kisha ndi, ishkon ma problem me dollë qashtu qaqë mirë. Po kur e ndjenë diqka, e ndjenë fjallët edhe e ndjenë muziken qashtu, është ma e letë për ty me ekspresa dhe kështu ndjenja që i ki, për shambull. E për artista, kisha thonë, unë nuk jam dikush për momentin që ndoshta adekuat për me jepë këshila, po mendoj qka ju kishë ndimu, ose kishë ndiku për mirë, për me avancu, është mentaliteti. Mentaliteti e një sportisti, për shambull. Mentaliteti e një fituese, që ajo ka rëndësi në biznisin e muzikës. Do me thonë përveç se ushtrimet e këto që kanë të bojnë me zonin, për me konti ma i shëndetshëm, me mujtë
mi balafaqu netë që i ki nëse këndon live. E trajton, a han mjalt, u shirësh mirë, po, këndikon kjo shumë? Do më thonë, kjo ndikon shumë, po edhe unë në përgjithsi jam e respektoj shumë trupin, okay, edhe shëndetin. Edhe, e, po mendoj që është shpia vetme që e kom, do më thonë, këto shpirti e me ka që trup, si një shtëpi që duesh me ushqy që duhet, duesh me vrejt qka i bën mirë, qka si bën mirë, dhe nuk mendoj që është shablon kështu për krejt njerëzit e njëti, i njëti okay. Sen, po, po normal me qaja, me mjalta, me ka, tash më vare që shë e kimsu, se për shambull në sujë e di nëse i qesin fmit jashtë në burë si tri, ata mësuan me të ftoftin edhe është oketi, nëse si fmit ka mësu kur ftofesh me pi qaj, duhesh prap me pi qaj, se s'munesh me hongër akullore. Dhe më thonë, janë këto diferenca që ti duhesh pak me vrejt veten qysh e kim qysh shu rutinën edhe me bot një jetën. Art, po flatë me, kështu, me shumë kujdes për mënyrën që shë trajton veten, që shë munuash me i najtë vetës gati për me pas edhe një jetë shumë tashme, po edhe me pas zonjën, ok, se për një artist që ajo është ma e rëndësishmja. Sa është shtirë për një artist ndoshta me qenë gjithmonë disponim, me qenë gjithmonë aty, dyqysh, atë ndryshon shumë prej kësaj rutinës që e ki, për t'i shmërisë të anës, se dush me konë gjithmonë disponim, me nuk kanë këtë dhe, kur nuk je në shtanë atë mundin të në të minjet. Në fakt, ka ndodhë, ka pas raste kur s'je konë disponim heq, edhe je shku me këndu, e ki pas me këndu kanë që për një me, që është me thonë, ta vezin shpirtin, edhe qa që ki knu me pasion, që ato momente, une, kur jam të knu një kongë që shumë e du, përshambo që është ma e vështirë, jo kështu kongë papë që jënë të lita mi mbri, une harëj, qka të që kam, nuk e ndi, jam në sinkron me muziken edhe, nuk asë kom dertë, asë kom disponim të keqë, asë këtë. Jeni që në personatë. Jep. Edhe kom qefë shumë kështu me, do më thonë, kur kënaj, jo, njerëzit që janë aty, me pas kontakt me njerëz, me mi këqyrë, që shpondihen, emocione mi, ja, pashto, është një ndjenë shumë e mirë. Që ka të frimëzon artë? Kushën ata që i ngonë, i dëgjonë, që atë inspiranë? Mu, me inspiranë jeta, në përgjësi. Do më thonë, vetë fakti që marim frimë, jam shumë në këto shkrimtartë mistikë që janë Rumi, për shembull është një ndër favoritët e mi, ai fol për jetën, fol për dashninë, fol për qenjen e njeriu që domethënë është i bekuar, edhe kanjëherë kom qef ton me ditë më tepër, me kundjeni me kush janë, si njeri, domethënë jo si personalitet, kush jam unë Arta Kabashi, po si njeri. Po jemi me fatë, në mesin gjithë aty në stromatozoideve që kemi arrit medalja, po? Menoj që po, tash kjo s'pat shumë lidhja me, po është diçka që menoj që është mahnice, për shembull, vetë më përgjësi qka ki mundësi ti me bo nëse veç me mendje thu po, është diçka madhore dhe tani është. Kisha pas qefë njerëzit me ditë edhe që me mujë qka do që e qesin së një në vetit, me thonë, okej, come on, një të muzika? A është të mëzim për ty? Po. Dhe gjënë kongë shumë, dhe gjënë muzikë shumë, dhe gjënë muzikë shumë? Kote fundit, shumë kom fillu me pas nevoj për muzikë klasike, nuk e di pse më ka ndodhë, unë e gjithë kom dëgju, po jo kështu me kone obsesionume, me pas nevoj me ta desht veshi ose vetë, po. Shumë, Ludovico Einaudi është një ndër kompozitor që ende jeton edhe është kompozitor i muzikës klasike, ama ka muzikë shumë të bukur. Kjo qetësia që ti e për cilë, edhe kur këndon, edhe kur shprehesh, kur folë, a është nështa një lifestyle që ke pas gjithmonë, apo jetë thjesht me një periud tjetës që nështa përshion ma shumë? Menoj që të nkuen jemi tu evolu kështu si personalitete. Unë e kom pas një periud kësë ku jem kënë majri, nuk e kom ditë shumë, jem kënë ndështa ma e mërzitën, edhe kom thonë, s'po du me kone mërzitën mo, edhe kom lypë me gjithë qysh muj me kone lumëtër. Mandej, jom hi në këto filozofinat e ligjit të atraksionit, me mendu pozitivisht, edhe tash jom në këtë në një qëtër fazë, ndoshta që ajo qëtësia që jom të reflektu,
mundet me kohën prej faktit që jo ma shumë me veten, mirëna me meditim edhe, edhe kjo ndikon shumë. Ndikon edhe në artin tëndë? Po, muzikën shumë. Që ti e po cilën të njështë? Po, shumë, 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 shumë. A je detajiste? Arta? Po. A kështë qëtë mi pas sajnë të ndi? Mhm. Se po të shoqë që gjithë detaj e kujdes. Po, kom qef, jam shumë e thjeshtë kështu, do më thonë, nuk kom qef me eksperimentu shumë. Okej. Po, kom qef që ato, do më thonë, qatë thjeshtësin me konë në vi. Qështë ka qenë fillimi jëtë? Sa ka qenë i vështirë fillimi? Qasja jote me muzikën? Po, unë e kom kënu qysh fëmi, mandej kom vazhdu me fakultet juridik, që s'ka pas, dë bëj do më thonë me dashurin që e kom unë ndaj muzikës, s'ka pas lidhje me ta, edhe kom vazhdu me muzikë, por nuk jem kënë kur konstant, do më thonë të marë. Kom lansu kongë, sepse qashtu kanë ndodhë bashkëpunimet me producentat, po jo me kënë konstant, do më thonë, me lansu kong non-stop edhe kem pas një muhabet me njonin dhe realizus të kongës edhe tha Artë tha, YouTube-i menon tha që ti i ki dy kong tha dhe që nuk don me knu tha se nuk ki lansu kong ma tepër tha shpo është e vërtet se unë e kom kalu ndështë ako të madhe në studio kom realizu kong për tjerë, kom realizu kong për veti, kom diku një 12 kong, po si kom lansu përshka këse gjithmonë nuk kemi marrë vesh në fund, ose për kontrata, ose ka qenë diqka ndonjë mos marrë veshje, edhe nuk kam përfundu të mosu lansu kong. E vështirë është se po thash ma heret mentaliteti. Kisha pas qef me pas një artë matë madhe, kërë jem konë ma e vogële dhe me më thonë dikush, okej, ndro mentalitetin edhe ki me konë aty, do më thonë, ku duhet, nëse punon nuk ndalësh, edhe ki mentalitetin, si të sportistave që thash ma heret, nuk ka shansë mos me pasë rezultate. Cita ke ajo pika e këthesës që ti vendose me ndryshu në këtë drejte? Kër fillova atë rrugëtimin e meditimeve e tëja, mandej gjithë shka kopë. Vëmendje, do me thonë që ka ty të vynë, që ka është nevojshme për ty si njeri më realizu, kapë nëse je të e po një film, nëse je, që ka do të bo? Për shambull, ke filmi King Richard, që ka bo për Serena Williams, edhe më boni për shtypja aty, kur e hupë ke kjo një top, që lujke, e hupë ke për shambull një top, i thike trajneri mos me ndo për ta, mos me ndo që ka ki hupë, po me ndo që je në state of winning, adin, edhe më buni përshtypje si mentalitet, të thashtë, okej, njerëzit shumë jënë të mendu të nkuën ku që ka buna keq, edhe ndërshta dhe i që thashtë s'kom bu mirë, edhe krasojnë vete me njerëz tjirë, edhe kjo është problemi që non-stop është të qitë, të më thonë, mbrapa, nuk qënë për para. E këta nuk nga ka thonë kërkush, se shqiptarët në përgjës jemi konë gjithë mund të mbjetu, s'jemi marë me mentalitet, përshka këse dim krejt që kemi pas situatën edhe është normale. Ka njëherë kishë i thëmë me atë shprejen, mos ke shumë se deli e dhënjën, dhe duhet me ndru që to, se duhet me kishë ma shumë. Kesh sa më shumë se këzohësh. Po, duhet me ndru. Jemi në kështu si me trauma që nuk duhet me kishë, o mështë të praj përsa të zëbalë. Po, me ndoj që duhet me ndru këtë mentalitet, se veç ashtu mujmë me buon ndryshime në generatat që vinë. Unë kom frekuentu shumë studio, producentave, kom shumicën për tyre edhe meqë, ki punu shumë për këntar tjerë. Ma letë me bo kangë për dikon tjetër, a për vetë. Se realisht, në një kangës, mi janë spjegu publiku, t'jem vijat melodike që e përcaktojnë kangën që ishko me shku. Ta një teksti vjen raport me vijat melodike që e nëzirë një këntar para prajë. Rëgona. Unë mendoj që nëse dikush të vlerësën si artist, unë për shambull hi në studio, bëj vija melodike, pa fund. Muj me konë gjendje mi bu tri bita me lëshu edhe me bu vija melodike. Ta shti, ka mundësi që stilin tem e kam përdur këngëtar të tjerë që e kam bu dë vetën, dhe me thonë e kam bu stilin tem dë vetën, edhe që me thonë ka ndalë ma ndryshe e kam thonë, oh, po t'inglën fresh, okej, e kam marë, se si jo intereson me pas identitet të na. Po, unë për mu nuk është fështirë sepse unë gjithmonë jëmë vetja, unë gjithmonë vijat melodike kur hi mi bu nuk hi për një këngëtare të caktume. Unë jëmë të i bu vijat melodike që unë i ndi, e tani ndoshta unë ma fështirë për ata që i bujnë vijat e mija, se ndoshta
është më vështirë mi këndu, ndoshta është më vështirë mos me pas identitet dhe me kënu diçka që a veç është të servu. A ka ndodhë me të dhimpë një kanë, kur e ki botje me shumë pasion vija të dikuj tjetër ka bohet? Po, shumë. Ka dalë bohet për mes dikuj tjetër. A në po, raport, në gjenezi bjen që ajo kanë është po, Romeoti. Nuk kam ego kur vjen puna të muzika, po njerëzit që nuk janë talentu, pak më dhimet që do më thonë, e kanë marrë tonat kung, edhe nuk e kanë përfumu një zoj. E shfrizoni potencial që së është i tyne. Po, edhe është pak e dhemshme, po ndoshta ka të bëjë dhe publikun që e kemi, që nuk e bujnë diferencen, që nuk lodhen me edit. E ku bëhet super hit? A është ma dhimë? Jo, nuk ka të bëjë me super hit. Kuptimin? Jo, nuk ka të bëjë me... Une, për shambull, e kom pasë që të kongën interes, ka ardhë puna që ashtu që unë i kom bëjë 6 kongë prej albumit, po veç një e jom duf me marë. Okay. Edhe kur i kom lona ato kongë, zemra më ka dhimt, sepse nuk ka të bëj me... Ndoshta mundet më marë ndo njona më knu edhe ka më bu hit. Ska të bëj me ndoshta që buhet hit ose fitimet që i ka në krejt, ka të bëj me tën që atë mundi që i ki jep ti edhe kur... Se di, kur e ndëgjon me zonin tënë është diçka që e ndjenë, diçka një proces, këtë një proces që i ka luti, e ki përjetu, edhe për atë arsye, për tjetër që ka jo. Shpesh edhe të artistat e ke po Arbër, e dojnë një kongë që nështë për publiku nuk është që dëgjohet shumë, ose nuk kja dim blerën qatë shumë asaj kongë, a realisht ka në aj kongë që është ma e madhë, ose që e ka ma hetë. Po flasim për interesin. Qysh është realizu interesi, është një projekt i cili të ka sjell me një originalitet që e falëm, është e jotja, nuk e ka dikush tjetër, feedbackun që e ke marë, sepse e ke bo me për një treg, është prezentu edhe një treg tjetër. Qysh po shkanë, si shkanë në projektin? Fillimisht e kom realizu një cover, kongës Love, Inesit, edhe pata postu në Instagram, bile njerëzit këtu më thëshin ti nuk din arabisht të din, po e pata më super menë shkështu tekstin, e shkru isha qysh ajo të e thonë edhe e këm kënu. Tu mëse dita qka është të thonë? Po jo, s'këm pas lidi, e disha që për dashni jo është, po shumë ka pëlqy kanga dhe këm postu, mandej një ndër antartë e ekipës The Weeknd, më ka shkru një natë, jemi konë një dark, u konë shumë mbramje, zakëntme, bajat, edhe më shkru në dikush, thëtë, unë jam antar pjestar i ekipës The Weeknd, a i ki dikon, a i në menajment dikujt, jam i t'interesu me t'pas, e kishe zonin t'i për mrekullushëm, përveç që e ki edhe imajin. Oke, e këqyra, ahina njerë në Instagram shumë. Dhe verifikuar, është e përti. Edhe po, u konë shumë i afer, dhe më thonë është pjesë, janë 5 persona këta që e menajgjojnë, edhe është pjesë ekipës ti. Mandej, aje më qiti në kontakt me Masarin, një këngëtar që na veç e njohim. Edhe... Real love, that you don't know. Jep. Edhe aje më tha, hajde përbojmë një takim, FaceTime. U takum, i pëlqej shumë mentaliteti që thash më heret, tha, përdo kështë ta si ushtor, tha, qa që adin nuk i ankesa, tha, i gati me punu, s'ki ego, punon edhe për artisa tjerë. Edhe tha, na nëse kishim punu, kishim pas qef me të përgadit ty, qofë për ndo një label tjetër, s'ka lidhjes, nuk do më thonë me të ndalë veç për veti. Se ata e kanë, do më thonë, labelin Universal Arabia, mi donë që ato vija, o zëtë. Hajtë, po arzotin një pjesë. Bona vefa, shëtë, zëllë. Hajtë, që ka me kënu? Të edhin Spanish. Ok, Spanish. Që muj me kënu diqka të Rosalijes, ose... Qëtë në aprike. Kjo është në më thënë redaksia e Rosalijes, ja këna në gjitë amni në mdejë. Të dirat. Këtë kongë të Rosalijes i dimë, cilë në dushë. Edhe u konë edhe një kongë e vjetër... Maria, Maria... Jo, një kongë e vjetër që u konë që kajke kjo për një djollë. Dimi nëmbre... Jo, Rosalija, po së për fituat për momentin kështu që po vazhdojme Rosalijen se atë kongë e dushëm. Okej. Dimi nombre, cuando no haya nadie cerca, cuando no haya nadie cerca, cuando no haya nadie cerca. Que las cosas que me dicen no salgan por esa puerta. Ya tame con tu cabello.
A la esquina de tu cama, que aunque el cabello se rompa, haré ver que soy atada. Que aunque el cabello se rompa, haré ver que estoy atada. Jali, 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 es que di mi nombre, pon tu cuerpo contra el mío y que lo malo sea bueno. Sincerisht, okay. Pa e gare më zi, e kësha pas fështirë me qenë këmëtarë me marë guzimin, me knu playback mo. Jo, sincerisht, shalë tonë, lecë për kaj heshë. Bile playback, së më dënë masë live, së më dipe ljo krejtë. A e vrejtë, Arbër, qysh e përshtati në verzionin e vetë, këngën, dimi nëmbre? Gjithë i... Po, gjithë jap diçka ato andën të këngën. Po, i ribëj, do më tonë. Edhe kër i këne këto këngët anglisht, se na knojm gjatë këtë kohës edhe bëhet ka njerë bajat, kështu me knu kongë në non-stop me qatë vi melodike që e ka. E nderimi, Ramadani, është një ndër gitaristat më të mirë edhe mu më shkon shumë me bo muzikë me to, se e tin momentin kër unë e ndroj pak vi melodike, aj do me thonë veç e ka bu notën që duhet, edhe s'ki nevoj me pas kujdesti, me thonë, a të bëjt diçka improvizim ajo, se shumë përshtatet me muzikë të më të. Arta, falje këto. Unë anën e kom shoqe që 10 vite. Kemi qenë me që shumë të mirë, edhe se pak punë dinamikat, stakojmë i shpesh. Që a veqëria që e kështë marë prej anës, që ty të mungën, edhe një veqëri që ti e kje anës i mungën që kështë të shumë mungë. Për du me ditë. Okej, ona ka shumë disiplinë punës. Êshtë pak kështu njëri që merë, do më thonë, kur t'i ofruhet mundësia, merë. Qa ta e kësha marë prej anës, se unë jëmë pak... Selektive? Jo ma... It will come to me, vjen të unë, vjen të unë. A bëden, në qatë rast, që ta e kësha marë prej anës. E anës, ndështa... Në veqëri që e kite, që i mungë në asaj. Një qëtësi, kështu, ndështa... Një qëtësi, se është ma temperamente. Edhe që ajo... Ndështë e ndimë ndër aste, po kisha pas qefë, do me thonë, nëse kish diçka që mundet me marrë për me, kish mujt me konë pak, kështu ma nëzënë. Medita motra eme, medita së më përësime. Na jo, ka fillu, ka fillu shumë. A ka fillu, më sjëdoj meditimë. Po veç është ma temperamente, do me thonë, këta. Po, qaj, është Ana, ndërë, në që është e një. Art, tregove që nështë kjo periud për ty është ma shumë e fokusume për karjerën cilën tash edhe e ke njësë dhe dojnë me vazhdu edhe në tregun për te. Në këtë periud dhe ke shfridzu, po këndojnë për mbrojmjet në tryshme, sepse një diçka që është bukë shto shumë e në kove të fundi, si do mas prej pandemin, se tutje, po thuj se gjdo natë në gjdo kafiteri ose gjdo lokal, po ka performanta live. Kemi marrë kështu pak në shta prej Shqipërisa dhe moti jënë në këtë parë? Nuk e di, unë e kësha pas qefë mu vlerësu njësoj performanca live që është vlerësohet në qëfar do shteti tjetër në Greqi, në Turqi, kënojnë këngëtarët matë mdhej kënojnë live. Po të na nuk vlerësohet muzika live, edhe pse është ma te, për tash prej pandemisë do më thonë që po thu, po une për veti e kom ndërprej për një ko, edhe merë malli shumë, për që ata nuk disha më nalë të knu këto, se merë malli shumë me knu live. Nuk, ma merë mendja që ka me ardhë koha, ndërshta, kur ka me pas mundësin edhe me knu playback, e s'ka me pas qef ma për para knoj live, se me bo që ata, se nuk ma dënë. Ves me livrit të gojnë kështë. Po, atë vjen kja që për shambull shumë artiste tash në këtë rast në qenë se për flasim edhe për ty, një mbrojmje që nështë a marrin 3-4 fishe në një note që këndohet live, mundet me i marrë me një klab që ka me doar veç me livrit të gojnë që shpëthuam. Nuk më vjen keqë, sepse është pasqyrim i vlerave tona si popull. Do më thonë, nëse më kishartë keqë, më kishartë keqë për i thilbeve që na i amësojmë njerëzve tanë, që ajo më kishartë keqë, se që aty është u marë gjithë qka gabime dhe tani edhe vlira tona ma naltë, do më thonë vlerësuan gabimesht për shumë qka, po
Nuk më vjen keq se edhe ka prej artistave që këndojnë ashtu dhe janë talentuar edhe shkruajnë këngë vetë dhe kalojnë shumë kohë në studio dhe realizojnë këngë për tjerë. Kështu që ndoshta në thelb si vlerë është gabim, por nuk më vjen keq për ata që janë tu i marë ato pare se mendoj që secili është t'ia bë mundin. Ka shumë këngëtar të mëdhej që janë për një arsye aty që kanë punu, i kanë pas edhe ata pjesë të tyre të hekë më skeç, do më thonë. Edhe për këtë arsye, veç ju uroj se cilit që punën edhe ka talent me mbri me pas punë edhe se kemi pa pak që pandemija na ka qitë tëmve për tokë edhe su konë ndoshta korekt edhe su marë kërkush me artista. Një artist një shokja me thamu mu jo la se për tokë jëmë konë, pa konë, që është që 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 për tokë jëmë konë. Dina keqë të... Aja, mori kështu me... Një rajta për tokë jëmë konë, kërë pa kësë ku bo më zdi të mirë, pa që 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 Kreta ta që e për cilin artën, e din që arta e ka dhe motrën këngëtare, është këngëtare janjur Ana Kabashe. Ju kemi po që edhe ma herët e keni ndoa skenën bashk, po a ka me pas në i projekt që nështë ta do të vi shpeti prej juve dyave? Për momentin, jemi dyat fokusu me kështu në këngë që veç i kemi realizu dhe kemi plan me lansu. Për momentin jo, e kemi bo një këngë që konë remix e këngës të mankuqe me DJ Regardin, po ka qenë vite më parë, e sigur të në tarmen gjësysh duhe me në bodi qka, po gjësysh. Është sjellë kështu një parë trendi i albumeve, në është takua e pandemisë, këngëtuar t'i ka bo me punu ma shumë rrëth projekteve ose projekte që i kanë pas të punu me i përmbledhe dhe me i publiku me albume. Më tregove, nështëta kjo periudë është ma shumë e fokusume për njërën që shdojnë me vazhdu karjerën. A ka me pas dhe nëj album që ka me u prezentu gjatë kësaj kohë me ato 6 kong që the... Jo, 6 kong jenë realizu për me ku një mini album, mirë po nuk ka funksionu aj projekt, kemi vendosë mos me lansu. Që ka bëhet me kong të kur... Producentat që i kanë realizu, i shesin, ose... Edhe do të thotë nuk mesin autorsin të ande si projekte që mund është me i shvizu? Jo, nëse, do më thonë, nëse... Në tartë në dërmi bot, dërmi bashkë... Danë shumë me investu, me marë një kongë, me ble, është tjetër qka, po jo në atë kuptimin që shë kemi pas, edhe atëherë më kom hek dorë për tjene, kështë që janë të lirë edhe me... I gëzofshin, kështë të kënën, mi marrë mi këni gëzof tjara. Valla janë shumë këmë të mirë. Shala e bëhet het tjara. Amin, në shala e se janë këmë të mirë. Tu më zgëdzu me tonë, diçka tjetër, shala e gëzoni. Po jetë punu, diçka që ka me doal e re, kom të kështë. Po, veç tashtë edhe një ovë më duhet me ikë në Istanbul edhe me vazhdu. A ki nevoj për këthys? Ma mërë mendja që po du milion ata me full veç tërqesht, puna që mi anisu në me kopë. Nuk e mësojnë kështu, gabimi. Po nëse kemi nevoj, gjithë qysh, Albert. Falimin derit, shumë. Për mundësin. Për mundësin. Arta, erdhe me minutat fundit, pytja e zakonshme që është para verës, a kome pas në i bashkëpunim edhe koncerte. A ki bo, a i kilion pauzë? Okej, bashkëpunim gjithë qysh. Njëherë, Fula që është një artist i njoftë në Turqi, që ka me bërë kongën remix. Me shqiptar, do ta... E di ju nëse kom një gjuhë spotin, ma mirë tuje vetë, e kalëzëj. Jo, nuk vëdu me kalëzu. A po, e kom një kongën. A po, gjithë që... Këmë kënë studia, ditë që kemë bashkë. Gjithë që po, po gjithë që është ka më realizu, një bashkëpunim shumë mirë, me dikon që e vlerësoj shumë si artist, edhe që jemi në të njëjtën linë muzikore, kështë po. Falemderit shumë që erdhe. Falemderit që e mështu. Edhe ka pëthuja saj motrës tonë, me arë sa ma shpejt. Që onë, a jetu e një albërë? Po, që e ku e kemi ndalje. Dhe me thonë, une lutin të ashtë të kom nevoj mi thonë se që veç i the. Ana, të lutëm, albërë pëthët me ardhë në edicionin tjetër të. Gjithë mund tëtë që vishte që s'kangër. Që vishte s'ka dojë. Që shkoj... Të ashtë e kiqit bozit keqë, dhe me thonë nuk ka shansë pa ardhë. Falemderit për ftesën edhe falemderit për muhabetin. O konë një intervjist që për një me më bu një përshqypje edhe mujta me bu kështë muhabet, se ka njerë shkojmë do intervjista, po
gati që s'folim, atë në dy fjallë për kongën edhe kryhet. Kështu që faleminderit shumë që ma dha të mundësinë edhe me knu, se më ka pas marrë malli. Për neve shumë kënaqësi me pas artista si ti në emisionin tonë, me pas njerëz që e vlerësojnë edhe punën e gazetarëve. Kështu që ta thash edhe në fillim, po ta uroj kështu me zemër, me pas sa më shumë suksese në karrierë në të ardhmen, në gjithçka që ti zgjedh edhe me të përcjell kjo modestia që e ki. A do të bësh e famshëm në ndryshim në atë telefon? Ti lidhëm për mes Skype-it, ka 100 mundësi. Ti na vjen si përkthyes, domethënë gjithçysh ki me kohën deri. Patjetër. Unë me shefin më të madh, po ta nderoj shumë. Faleminderit. Sinqerisht. Faleminderit me muzikë, edhe po e përfundoj me muzikë, me artën edhe me durimin. Kështu që faleminderit. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still. Climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hand shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding. I need you now, and if I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I spend every Arber, stresi. Stresi si stresi, Arkimed Lushaj, e falendrojmë shumë edhe njerë, nuk ka ezitu, edhe pse
realisht më tregoj që ka fillu me i reduktu intervjistat, daljet e ti publike, pasi që është koncentru shumë, si që tha, dhe në intervjist, në koncert dhe në punën e ti, në karirën e ti muzikore. Këtu erdhëm edhe në minutat e fundit për këtë emision, duke shpresu që një datë të kënaqur me gjithat që kemi përgatitur, ne lëm ta kem prap javës tjetër në të njëjtin termen, shtun ora 21. Deri atëherë, ju mundeni me i pa gjitha emisionet tona në kanalin zyrtar të RTK-s në YouTube, në playlistën e Nzo, aty i gjeni gjithçka rreth emisionit ton, po ashtu në webpaqen e RTK-s rtklive.com, në të cilat do t'i shkëpusim edhe pjesë interesante nga emisioni jon. Deri të shtunën tjetër, mirëmbrëmje. Natën.